Njohja e Kosovës nga Ukraina është e mundur, por procesi mund të marrë kohë sepse është vështirë të vendoset për një lëvizje të tillë në afat të shkurtër, duke patur parasysh situatën aktuale në të cilët ndodhet vendi. Analisti Visar Xani vlerësoi këtë zhvillim pozitiv për Kosovën, por gjithashtu tregoi se procesi mund të marrë pak kohë. Nuk besoi se kjo do të ndodhë shpejt sepse ka procedura dhe duhet koordinim. Dhe Ukraina tashmë është në luftë teknikisht, do të ishte shumë problem nëse do vazhdonte një proces i tillë, tha Xani. Analisti Fidan Ukaj beson se Ukraina ka shumë arsye për të njohur Kosovën. Shanset për njohje të larta sepse Kosova u rreshtua me alat që ndihmuan dhe po ndihmojnë Ukrainën në luftën e saj kundër agresionit rus. Dhe siç kemi dëgjuar, mundësia e njohjes është e lartë, por sigurisht që është në duart e presidentit Ukrainas Volodymyr Zelenskyi, tha Ukaj.